uniformat e të policisë dhe protestuesve. Ne jemi gjithmonë me pamjet për rreth kuvendit, shohim aty edhe deputetin Paulin Stërkaj, i cili shtyhet nga protestuesit, e ndërkohë që tentojnë policët ta mbrojnë. Incidente për para dhe rreth në fakt rrethimit të parlamentit, atje ku tentojnë deputetët të hynë në kuvend, e ndërkohë që shikohen edhe tymues aty që hidhen në drejtim të uniformave të policisë, e ndërsa vetëm pak momente më parë ishte kryedemokrati Lulzim Basha që mori fjalën.